Mirëmbrëma miq të Adria Sport dhe ju dashamirës të sportit që na ndiqni në këtë çaste. Futbolli do të jetë argumenti kryesor i mbrëmjes së sotme. Një javë përpara përfundimit të Superligës janë zgjidhur dilemat kryesore të këtij kampionati. Tashmë Skënderbeu është kampion i Shqipërisë, titull që e fiton për të 50 vit radhazi dhe është titulli 6 në historinë e këtij klubi. Ndërkohë, Teuta ka arritur të mbijetojë në Superligë pasi ka fituar një ndeshje delikate ndaj skuadrës së Apolonisë, rivales direkte të saj në këtë luftë. Ndërkohë Elbasani para dhe Apolonia do të jenë sezonin e ardhshëm një kategori më poshtë, pra në kategorinë e parë. Ndërkohë ngjiten Mbylisi dhe Tërbuni. Tërbuni është për herë të parë në Superligë, një skuadër që vjen nga një qytet i vogël, por që gjithsesi do të prezantohet në mes ekipeve më të mira të futbollit shqiptar. Pikërisht tërësia e këtyre argumentave do të përbëjë dhe temën e emisionit të sotëm. Pa humbur kohë, prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Orges Shehi, portieri i Skënderbeut dhe ekipit ton kombëtar, kampion me Skënderbeun. Mirëmbrëma Orges dhe urime në radhë të parë për suksesin e arritur. Mirëmbrëma dhe të falenderoj edhe për ftesën. Faleminderit Orges. Është Adrian Dedja, specialist futbolli. Mirëmbrëma Adrian. Mirëseret në studio. Dhe Bledar Hodo, futbollisti i Teutës, një ndër lojtarët më me eksperiencë të ky ekip tashmë, që edhe sezonin e ardhshëm ka konfirmuar qëndrimin në Superligë. Hodo, mirëmbrëma, me vështirësi po ja dolët ditën e djeshme me Apolonin. Po, besoj se hoqemi barë të rëndë për ekipin tonë, për gjithë qytetin tonë. Do të thoja që ishtë ndeshje e vështirë në aspektin psikologjik më tepër se në ato të fushës. Besoj se e mjullo me suksesële. Kjo është më rëndësishme. Pa tjetër, kjo është më rëndësishme. Orges, 5 titull kampion në Korçë, jeni ndër pikat më të forta absolutisht të këti Skënderbeu. Çdo kampionat normalisht ka bukurinë, ka historinë e vetë, por do të thoja cila ishte e veçanta e këti titullit fundit fituar me Skënderbeun? Sigurisht që për mendimin tim dhe të gjithëve që opinionet publik, ky titull është më i merituar për vetë faktin sepse këtë kampionat ka pas më shumë rivalitet si pas në pjesën e kreut, kur që në fillimet e kampionatit janë prezentuar 4 pretendente, por unë asë njerë se kam përrashtuar edhe Laçin, që është skuadra që ta punë, edhe pikrisht nga që ka pas shumë rivalitet dhe konkurencë shumë të madhe, besoj se ky titull është më i merituar. Nuk është se ky titull na shijon më shumë, sepse të gjithë titujt shijojnë, por do të thoya që është më i luftuar sidomos në pjesën e kreut. Realisht ju jeni pjesë e këtij Skënderbeu që në hapat e para do të thoya të këtij projekti të madh, a besoni realisht se ky projekt do të vazhdonte kaq gjatë? Sot për sot Skënderbeu është një realitet i padiskutueshëm i futbollit shqiptar. Dhe madje do të thoja si asnjëherë në futbollin shqiptar e fiton titullin 5 herë radhazi. Është hera e parë. Hera e parë. Po, që ndodh. Ka qenë Dinamo e viteve të mëparshme, por 4 herë. 4 herë radhë, por 5 herë është hera e parë dhe për këtë që ka ndodhur në klubin e Skënderbeut, ne jemi krenar. Unë do të thoja që në fillim të këtij projekti u kam qenë pjesë dhe jam shumë i kënaqur që kam qenë pjesë e këtij projekti, sepse që në fillimet që kam shkuar te ai klub, kam parë përkushtimin dhe mënyrën se si punohet. Nuk punohet vetëm për ndërtuar një skuadër, se po ndërtojmë skuadër, po marrim 20 lojtarë ose 15 lojtarë. Po u ndërtua një klub, do të thoja, sepse u ndërtua baza, u hodhën baza të sigurta dhe hapa shumë të rëndësishëm, sidomos në ndërtimin e infrastrukturës, gjithkush vjen Korçë shef me sy dhe shef realitetin se çfarë është bërë atje. Dhe duke nisur që në një klub ndërtohen themelet forta, mendoj që edhe suksesi do të vi. Ndoshta, kur e mendoni në fillim, nuk e mendoni asë një, edhe unë personalisht që 5 vite kampion rriesht është diçka e madhe, por duke kaluar nga vitin vit, më dhe të dhe që skuadra është pjekur, është ka kryuar një petë këtë tjetër dhe këtu shifën dhe frutet e kësa këtë. Adrian, këtë kampionat normalisht, po sepse po e nisim me Skënderbeun, me qënëse është kampioni kombëtar, këj kampionat për Skënderbeun u dukë edhe pak si më i vështirë, duke pasur parasysh edhe rivalet që kishe Skënderbeun, ndryshe nga vitet e kaluara, ku rivalet ishin më të dobët, këtë kampionat
edhe skuadrat e tjera investuan shumë për skuadrat e tyre, kam parasysh të Kuksin, Tiranën, Kuksi ishte edhe sezonet e kaluara, për pak të në Tirana, Partizani, ndoshta pa futur Laçin për titull, por që gjithsesi ka bërë një kampionat madh. Shiko, në tërsin kampionatin shqiptar, të pak të në vitet e fundit, cilat ekipi Skënderbeut Korçës arrin të fitoj trofet resht, viti 5 të radhazi, a që do të thoja, dëmëdhën, për gjitha është suksesi, dëmëdhën, për të tambajtur dhe për të arruajtur këtë trofe, sepse investohet gjatë, një strategji e klubit, si që përmëndi dhe Shej, Gesi, një strategji e fat gjatë, dëmëdhën, me një mirë menaxhim, me një mirë drejtim, dhe gjithë strukturave, dhe ka vizgjirit e klubit, cilët qojnë në sukseset tila. Nuk duhet të heq apo t'i marë, dhe më thënë, investimeve apo shpenzimeve të ekipeve tjera, si që është Kuksi, cilën përmendimi tim ka bërë një progres të madhë futbolën shqiptarë, duke njësur që nga emri, që nga mënyra se si po zhvillohë njëjarjet. Gjithashtu dhe Partizani, dhe më thënë, do të thosha që ka qenë pjesë e këtyre investimeve të mëdha, por kurorëzimi dhe qesi suksesit, mendoj dhe gjykoj që ekipi i Korçës e ka në tërsi në gjithë përfshirën e disa aktorëve, staff, president, drejtues, trajner, do të thonë sportist, cilët do të thonë në një harmoni të plot, mendoj që bëjnë më të mirën e mundshme për të arritur futbollin në Shqipëri. Pra po diskutojmë në rang në kampionatin shqiptar, për të përfaqësuar denjësisht dhe për t'i dhënë për çuar emrin e Shqipërisë lart në nivel klubesh edhe në rangun siç është kompeticioni konkret që do të marrim pjesë tash në kupat e Evropës. Që mendoj, domethënë është edhe kjo pjesë për të theksuar rritja e nivelit të klubeve, domethënë aftësia për të marrë sa më shumë për të rritur domethënë tendencën e futbollit, mendoj që është goxha progres shumë i madh. Këtu kam parasysh, më falë që po të nëpres, kam parasysh mënyrën se si zhvillohen ngjarjet domethënë në vendin tonë, ku pjesa domethënë arktimit, pjesa sportit, pjesa e shumë e vakët. Dhe mundohemi domethënë të gjithë që të japim më të mirën e mundshme për të arritur. Këtu do të fuz dhe nivelin e trajnerave që domethënë për menimin tim është i kënaqshëm. Të shofësh sot si drejtohet një seancë servitore, kjo falë dhe kualifikimeve apo licencave, trajnimeve që ato bëjnë dhe me thënë drejtën reflektimi është shumë i qartë i sportistëve në fushë, të cilët qoftë Hodo, qoftë Gesi mund ta shprehin dhe më mirë. Pra janë gjithë këto komponentë që të çojnë në një skuadër, domethënë apo në një shfaqje të bukur të asaj që ne shikojmë nga tribunat. Në rritjen e nivelit të trajnerëve ka edhe merit edhe federata, sepse është një kusht i padiskutueshëm licencimi. Një trajner i kategorisë superiore nëse s'ka licencën pro, nuk lejohet ta drejtojë. Mendoj që edhe federata në këtë drejtim ka punuar shumë. Janë një sër, domethënë komponentësh, një sër hallkash, një sër të ndërtuar bashk që të çojnë ke suksesi. Pra nuk mund përëndosh do të vëndën qikosh një rritje të cilësisë sportit apo të futbolit, duke mos i pasur të gjithë këto komponente. Nuk e di sa i qartë jam, nuk e di më kuptonë. Dekord, është, por do të toja që do të pyës edhe Orgesin pak më vonë, por të Skënderbeu diçka dalon. Jo vetëm për titujt e fituar radhazi, sepse kjo është evidente, por do të toja tek ajo se qëfar ka Skënderbeu diçka më shumë, krasime skuadrat e tjera. Shumë i investuar ka qenë Kuksi, shumë i investuar Partizani, Tirana, mos harrojmë se janë skuadra me shumë tradit, normalisht. Shiko, të pasurit budget mjaftushëm, të pasurit, dhe më thënë një jako është Gesi vetë, dhe më në cili mund të konfirmoj, të pasurit një mirë menaxhim të këti budgeti, mënyra e ruajtjes grupit prej vitesh, apo jo, Gesi mund të ndërhysh, dhe më thënë, gjitha këto të qojnë ke suksesi. Pra mund të kesh një grup lojtarë shumë të mirë, mund të imledhësh brënda një viti, por mënyra e të administruarit, mënyra të shprejurit atyre në fushën lojës, nuk të përëndosh do të që ata mund të bëjnë 100% brënda një viti. Pra janë 5 vite resht, 5 kampionate resht njëri mas tjetërit. Na që përflasim në tërësi për gjithë e curin e Skënderbeut, jo vetëm për këtë vit, mund të thojë që jo vetëm finansët, do mos do shmërisht, po patë finansët në të do të dhe mirë funksionimi i gjithë halkave. Dhe unë do të thoja që një merit edhe e pati sundushme e presidentëve tonë, sidomos edhe e ti të fundit, edhe e Zeqës në fillim, ka qenë që ndërtojmë një skuadër me njerës përgjeqëm dhe njerës që e kanë 100% dhe javë 100% atë që kanë, kontributin që kanë.
Edhe unë mendoj që kemi një grup shumë të mirë, edhe është merit edhe atyre që e ka ruajtur këtë grup. Nga vitin vit Skënderbeu nuk ka lëvizje të mëdha që ikin 7 dhe vin 8, por baza është dhe përforcohet aty ku e shef në të nevojshëm stafi teknik. Ato presidentët tonë që në fillim të ndërtimit Skënderbeut dihet se kanë ndërtuar nga hiçi. Skuadra në atë moment që kemi shkuar s'ka pasur lojtar. Edhe ideja dhe filozofia e tyre është që ndërtojmë një grup. Edhe kur kemi shkuar nga Kavaja tek Skënderbeu, kemi qenë 5 lojtar. 5 lojtar të një ekipi që dolëm nën kampion dhe fituam kupën. Edhe duke shkuar të 5 atje, automatikisht u krijua një bosht i skuadrës. Nga viti vit pasaj, normal që diçka e curia vjen dhe konsolidohet. Po vjen sepse nuk ishte Skënderbeu, nuk ishte Tirana ose nuk ishte Partizani, nuk ishte edhe traditën. Tradita fillon dhe krijohet dhe fitohet pastaj. Gjatë rrugës dhe besoj se e ka arrit këtë stadin e një ekipi siç e tha ti më parë që është një realitet i padiskutueshëm i kampionatit tonë. Të paktën në dy kampionatet e parë Skënderbeu ka rivalizuar kampionatin e parë me Flamurtarin dhe më pas mos gaboj me Të Utën, mos gaboj, kanë qenë kampionate që edhe opinioni sportiv më kujtohet nuk e pranonte realitetin Skënderbeu tashmë. Domethënë shumë polemika ka pasur me Skënderbeun e dikushëm, por normalisht Skënderbeu i mungonte një traditë në nivele të tilla, do thoja, jo se Skënderbeu s'ka traditë, por në nivele të tilla të larta Skënderbeu i mungonte. Dhe kjo është ajo më e bukur, do thoja, që Skënderbeu ditit ja dal, pra meqense nuk i kishte traditën aleatin e vet. Po me njerëz që janë profesionistë, do thoja, arritin të dalin. Sigurisht, edhe ju e ndjeni besoj këtë vështirësi. Kjo krijohet, sepse për të qenë realist, forcën e skuadrës, siç ka qenë vitin e parë, nuk është tani. Skuadra thash edhe pak më parë ka ardhur duke u ngritur. Ka ardhur duke u ngritur dhe edhe opinioni sportiv në fillim nuk e pranonte një ekip, se ne jemi vetë këtu nga Shqipëria më, nuk e pranonim dot që dalin një ekip në thojza i provincës i vogël dhe të bëhet realitet e futbollit shqiptar. Dhe që fillimet e Skënderbeut, gjithë mendonin që ishte një ekip elektoral. Që kjo skuadër ndërtohet për presidentin, por nuk ndodhi kështu. Dhe nga vitin vit, skuadra thash u rrit edhe përgjegjshmëria e këtyre lojtarëve që ishin edhe presidentë, fillon që të kërkonin më tepër. Edhe po ta shohësh ecurinë tonë, edhe nëpër kupat e Evropës, nëpër Champions, ka ardhur gjithmonë ngritje. Edhe skuadra krijon një pjekuri dhe krijon një autoritet. Edhe kur luajmë fushat e Champions që luajmë jashtë, nuk ka të ndjerë një inferioritetit, sepse përballesh vit për vit me skuadra të forta, duke bërë fazën predatore jashtë, duke përballur me skuadra si Shakhtari, pothuajse vit për vit, edhe skuadra ajo ndjerë inferioritetit zhduket. Edhe kur hyn në fushë, hyn si i barabartë me synimin e plotë, jo të bëjmë një paraqitje dinjitoze, por me synimin e plotë që duam ta kalojmë te, pavarësisht pasi se nuk kemi dalë për mendimin tim edhe për çështje fati. I sakt ka qenë Skënderbeu edhe në Mercato, do të thonë ka marrë lojtar tepër cilësor që kanë gjetur vend te Skënderbeu. Flasim në përgjithësi, nuk po flas për element veçantë, në përgjithësi Skënderbeu ka kryer një Mercato tepër të goditur. Pra mund të marrësh një lojtar cilësor, por që nuk i përshtatet ekipit dhe investimi shkon dëm. Ndryshe ka ndodhur te Skënderbeu normalisht. Tek Skënderbeu kur janë ofruar lojtarë, tjetër element këtu që janë ofruar me dijenit të plot për atë çka kanë dhe çka do japin. Pastaj për mirë funksionimin e grupit dhe si janë përshtatur ato është merit edhe e grupit dhe atyre lojtarëve që kanë qenë prej se jemi shumë lojtarë që ndoshta unë në Arapi dhe edhe shkojmë mundi me 5 kampionate, por Radhasi me 4, Lilaj me 3, ka shumë lojtarë që janë prej kohësh pjesës Skënderbeut. Edhe këto lojtarë merit për afrimin e tyre ka të bëjë edhe stafit e tyre, sidomos presidenti jon. Presidenti jon është një njerëz që ka luajt vetë futboll dhe e njeh shumë futbollin. Edhe unë them me bindje të plotë që ndoshta ai i shef neshet tona edhe në transmetim më shumë se trajneri ose më shumë se ne. Edhe kjo është edhe një plus i joni që në afrimin lojtarëve na kanë dalë gjithë lojtarët aty ku donim ne. Normalisht kush është ai që vendos përfundimisht për afrimin ose jo të një lojtari përpara se ai të bëhet pjesë e provave, do të thoja. Mund të thoj që tek Skënderbeu janë mendime gjithë përfshirëse. Kemi një president që kur nuk merë vendime unanime që kështu si them unë dhe pik maroj. Aty ka një konsultim, sidomos president, trajner, staf drejtues, jemi edhe dy tre lojtarë që për mendimin tim mund të themi që përbëjmë një
një mini board që vendosim se kush mund na bëj punë se kush s'mund na bëj punë. Por ai që jep vetë përfitimtar edhe dhe që thotë që ky do vi sepse është edhe ana financiare mes. Patjetër. Është ana financiare mes, ana financiare e zgjidh presidenti. Dhe ai është kryesori pasaj që vendos që. Por kurse si nuk vendos se kush si them unë dhe kjo edhe na bën që gjithë të ndjehen më të përfshirë dhe më të përgjegjshëm për atë që kush vjen dhe çfarë duhet t'japi. Rivalja më e fortë për Skënderbeun kush ka qenë Orges normalisht? Për këtë vit. Pavarësisht renditjes për këtë vit, sigurisht për këtë vit. Mund të thoj që e thash edhe shpar që ka pas rivalitet shumë këtë kampionat. Do të ndjeni ju rrezikshmërinë më të madhe nga mund t'ju vinte nga cilat pesë skuadrave, pavarësisht se si erdhin ngjarjet pastaj në momentin, nuk po them që nisi, por në momentin që ka qenë momenti më kulminant i kampionatit, rivali jon kryesor dhe ka qenë Kuksi. Ka qenë Kuksi për vetë faktin dhe renditjen ku ishim. Shkonim Kukës me një avantazh për 3 pikësh. Por e dinim shumë mirë që nëse ne do të humnim Kukës, kryesimin e merrte Kuksi. E merrte Kuksi dhe duke e marrë Kuksi ishte edhe 4 javë, kishte edhe 4 javë. Duke pas 4 javë mundësia që të rikuperosh është shumë e pakët. Duke ditë kalendarin që kishim, kjo për ne ishte disi Kuksin kalendarit. Favorizonte Kuksi, favorizonte Kuksin, e favorizonte edhe përballë direkte me ne, sepse kishim fituar Korçë 1-0. Na kishin marrë barazim Korçë dhe na kishin rrafë Kukës. Ishin favorizimi do të ishte me pik. Mbas barazimi ato ishin që merrin kryesimin. Dhe për mendimin tim në atë moment, që ishte moment delikat dhe kyç, fitoria te Kukës vullosi gjithçka dhe aty ishte pika kulminante e kampionatit. Pikërisht edhe një ndër sukseset e këtij Skënderbeu, jo vetëm të kampionat, por edhe në kampionat e kaluara është që ndeshjet e mëdha, ndeshjet decisive ka ditur të zgjidhë. Dhe ka të bëjë me grupin pastaj. Ka të bëjë me eksperiencën, ka të bëjë me lojtarët që ka, ka të bëjë me përgjegjshmërinë, me përgjegjshmërinë e lojtarëve që e dinë që kjo është ndeshje shumë e rëndësishme dhe japin 100% e vet. Prandaj edhe ndeshjet forta Skënderbeu gjithmonë ja ka arritur që të dalë. Shkomanat, kur flasim për ekipet të mëdha, në rast konkret ekipin e Korçës, cili arrin të fitoj kampionatin, dhe të kemi parasysh, përveç faktorve komponente që përmëndëm më lartë, një ndër arsyet më të qarta dhe të pastra për të arritur të japin lojtarët në 100% në fush, janë tregusit fizik, që të kemi gjithë parasysh, besoj të dy janë të nuk e di sa më kuptoni, dhe raporti, dhe më thënë, trajneri lojtar, përsa i përket qartësisë taktike të reflektuarit në fush, marrjes së tyre dhe zbatimit, dhe aftësive individuale teknike për të arritur dhe për të shfaqur çfarë ke dhe çfarë mund të japësh. Të tre këto komponente të Skënderbeu kanë qenë të pakuptuar. Mendoj që këta djem ose ai grup djem që atje, domethënë ne shikojmë që në fushën lojës, mendoj që i japin dhe arrin ti interpretojnë në mënyrën më të mirë për skuadrën dhe grupin dhe rezultatet. Fakti tregon që ja ku janë sot. Sepse të marrësh lojtar mund ta blesh shumë kollaj, domethënë janë financat, ekziston buxheti, klubi gjitha, bordi që tha dhe shej dhe në treguesit fizik apo në parametrat që kërkon trajneri, në një moment nuk të përgjigjet ai lojtar. Edhe kjo është një pikë shumë e fortë që normalisht është trajneri ai që i cili arrin të bëjë këtë mirë menaxhim të këtyre sportistëve dhe të gjejë kohën, vendin e dur për të vjelur maksimumin e mundshëm. Sepse presupozohet janë përballje të gjata, i bie një skuadër të keni pas përballje me Kuksin 4 herë. Orges, besonit ju realisht sepse përballjet direkte ishin ato që do ta zgjidhin këtë kampionat siç ndodhi realisht. Fituan Kukës, barazuan Tiranë dhe këtu pikërisht e bëri diferencën Skënderbeu. Besonit që vitin pse këtu do të ndajë kampionati? Personalisht mendoj që kuptohet duke bërë të tyre në skuadrën e vogël. Gjithë ndeshjet vlen 3 pikë. Sigurisht. Por në atë moment që ishim, duke pas parasysh që lulim me rival direkt, dhe duke pas parasysh edhe renditjen, sepse nuk është njësoj siç shkonim Kukës dhe siç vinim Tiranë. Në Kukës shkonim të vetëdijshëm që jemi 3 pikë para dhe në rast humbje automatikisht Kuksi del i pari. Kurse kur vinim Tiranë vinim me një distancë prej 5 pikësh. Edhe ndryshonte, edhe u futëm fushme me marrë atë çka donin, pra një barazim. Barazimit që ta nxjerrte automatikisht Tiranën jashtë lojës dhe ne të vazhdonim të marrim distancën. Kjo është për përmendimin tim, kurse me përballje direkte unë do të thoja që kemi trumfu. Kemi trumfu me gjithë skuadrat përveç me Tiranën dhe me Tiranën jemi ndarë me rezultate të barabarta, vetëm ato që ato janë me kolaborazh një gol më shumë. Gjitha përballjet direkte pastaj me tjerët jemi superior dhe kjo e tregon dhe në renditje.
sepse duke qenë superior me gjithë kundërshtarët tuaj direkt në kampionat, pa të studim që do jesh do dalësh të i parë në fund. Adrian, normalisht kampionati ka qenë i vështirë këtë vit, me të mirat dhe të këqijat e veta, kam parasysh oscilacionet e mes kampionatit, për gjithçka ka ndodhur, por gjithsesi në përgjithësi, le ta themi, si ka qenë ky kampionat? Ajo që e thamë, flitet shumë se ka qenë më i miri. Në këndvështrimin tënd ka qenë më i miri. Shiko po na çdo. Nëse e mbaron një kampionat, çfarë themi, ka qenë më i miri ky? Po janë këto që përmendëm dhe më lart, domethënë rritja e kërkesës, domethënë rritja e prurjes, rritja e drejtimit, rritja e nivelit të stafeve drejtuese të skuadrave, domethënë kërkesa llogarisë më shumë, dëshira për të ikur sa më lart, domethënë për të qenë sa më pranë Europës, sepse futbolli është një, siç themi, është një industri e madhe që zhvillon dhe prodhon në vete, sigurisht që kërkon dhe rritje cilësore. Qoftë sportistëve, qoftë kemi parasysh që nga ekipet e moshave, domethënë rritja dhe formimi i futbollistit nga vitet e fundit është goxha i avancuar, është një progres shumë i madh. Flas qoftë nga ana pedagogjike, qoftë nga ana shkencore, domethënë se si rritet formohet, është një diferencë shumë e madhe. Dhe normalisht shikojmë një shfaqje shumë të bukur. Unë mendoj që ky kampionat, domethënë, pati bukurinë sepse ishin një grup skuadrash që në momentet caktuame kërkonin bashkë, shkonin drejt titullit, siç është Partizani, Korça, Kuksi. Jam domethënë prop dhe një ekipi domethënë siç është Laçi, i cili me thënë drejtën u bëvitë që po bën absolutisht po, kanë një harmoni shumë të madhe me grupin atje, janë ndjem që përpiqen gjithmonë të luftojnë dhe sidomos në ndeshjet brenda në Laç mundohen të bëjnë më të mirën e mundshme dhe të kënaqin atë popull atje që mundohet t'i ndjeki, sepse kanë përshtypjen mund të jetë gëzim më i madh për ato njerëz ai event i ditës i fundjavës. Shikoj, cilësia ju thoni ka një rritje cilësore futbolli shqiptar, por unë shikoj diçka tjetër që produkti paktën në ekipin kombëtar përjashtohet Gjergj Shein, që është pjesë e kampionatit shqiptar në ekipin tonë kombëtar. Shikoj më natë. Po shoqëtar që lëvizin dhe japin atë që duhet japin. Jo, më dëgjoj një sekond. Më dëgjoj një sekond. Jo, ndoshta për forcimin e kampionatit ka të bëjë edhe që kampionati shqiptar u kthyen lojtar te ekipi kombëtar. Sa mos harrojmë që këtë curën këtë edhe Bulku nga ekipi kombëtar. Është një fakt shumë të vështirë. Vilën që ke Partizani. Pjesë e ekipit kombëtar u kthy. Edhe kjo tregon që ekipe të tjera po forcohen, sepse nuk është kollaj që të marrësh të ekipin kombëtar që luan jashtë. Është luks. Ti kesh në skuadër dhe të përballesh. Kjo ka bërë edhe me vërtetë se duke u kthyer ato patë pozitive absolutisht. Do të cilin diçka pozitive. Do të cilin dhe do të forcohet skuadra, çdo skuadër që ka në gjirin e vetë lojtarë do të forcohet. Do të ndihet më e fortë në garën që bën. Për sa i përket ekipit kombëtar, furnizimit me lojtarë të ri, shikoj mëna, kjo është një pyetje që do një temë, jo pa hyrë në pa shtirë shumë bisedën. Po do ndëgjosh më mendje, shikoj. Gjergjesi është dhe Koshet për këtë që kemi të bëjmë me një ndrim të gjeneratës. Je dakord? Pra ikën një brez lojtar dhe erën një brez tjetër. Pjesa e përshtatjes apo pjesa e përzgjelljes apo seleksionimit apo drejtimit të ekipit kombëtar është një gamë shumë e madhe dhe gjëra që kërkon normalisht nuk mund ta bësh dot brenda një viti apo dy vjetësh. Fakti që Federata Shqiptare e Futbollit mirë funksionon dhe me përzgjedhjen e apo afrimin e talentave kudo në Europë, sepse në këtë kohë që flasim bashk kemi qindra apo shqiptar pafund të cilët aktivizohen nëpër klube të tua, qoftë kategorive inferiore apo të superiore. Po janë, dhe, ata normalisht janë rezident në vendet jo, ku... Jo të lutem, përsa i përket... E qartë, përsa i përket... Përse janë shqiptarë me... E qartë. Thelbi është... Ato, në originim ka shqiptarë, ata kanë lindur në vendet... Ata me kompësi shqiptarë. Me kompësi shqiptarë. Edhe zbulimi këtyre talente, ka të bëjë me meritën e federatës. Është një federata ka hapur zyra, edhe për vendet, nuk e mohojmë. Dihet që ka popullsi shumë më shqiptare. Pra presupozojmë një shtëpi të madhe monat e cila ka dhe derën hap dhe dritaren hap dhe përsa e përket kombëtarëve që dhe jam i sigurt se duke qenë aty brenda që skuadra kombëtare ka ngritje. Ka ngritje shumë të madhe. Tregojnë rezultate. Ka ngritje shumë të madhe edhe për mendimin tim prurjet janë shumë të mëdha. Ne ku shkojmë në grumbullim ka një grup lojtarësh për 28 vjet. Dhe kjo do të thotë që ka një prurje lojtarësh nga të gjitha anët, dhe çdo pozicion i kombëtarës, i lojtarëve që janë aty, është mos i dubluar. Edhe kjo merit ka trajneri që i zbulon,
po ka dhe federata, sepse është projekti i tyre, serioziteti se si punojn. Çka këtë luks nuk e pas përpara. Që e çon deri këtu. Janë kriju praktikisht janë kriju dy. Ndoshta prurjet nuk mund të jenë nga kampionati shqiptar, por janë dhe nga kampionatet tuaja. Por produkti i kampionatit shqiptar është edhe Çikalleshi, që para një viti iku. Është edhe Bala, produkti i kampionatit shqiptar ishte Bekim Bala i kampionatit shqiptar. Produkti i kampionatit shqiptar, pavarësisht se kanë një ose dy vite që janë shkuar në kampionatin shqiptar. Dhe mos harrojmë që synimi i çdo lojtari të superiores në Shqipëri është luaja jashtë. Dhe nuk mund të themi dot që skuadrat në Shqipëri nuk po funksionojnë ekipin kombëtar. Sepse një moment që një lojtar evidentohet apo bën diferencën me grupin, menaxherët sot janë të panishëm kudo, trampolina është jashtë. Synimi është jashtë. Dhe asnjëherë kam pushtypin nuk do themi që po marrim lojtar nga superiorja. Sepse momenti që ti e merr ai kalon direkte për një karrierë më të mirë, më të pasur, më të zhvilluar në një këtë situatë që di që rrugët janë shumë më të hapur, jo se në kohën kemi qenë në tri, ka qenë shumë më mbyllur. Shumë ndryshe ka qenë situata. Se tani mundësit janë më të mëdha dhe më kanë më kollaj që të kalojnë nga kampionat shqiptar në kampionatet e huaja. Po ajo që përmendi edhe shehi më lart është një, do të thosha, një portë e madhe apo disa dritare të hapura të Federatës Shqiptare të Futbollit, të cilat merren me menaxhimin dhe thithjen e këtyre elementëve për t'i vënë në funksion të ekipit kombëtar. Është shumë domethënëse kjo. Jo vetëm tek kombëtarja, ha. Ke të gjithë. Ke prurje edhe nga moshët. Ekipi zinxhir. Edhe nga moshët, në rastisë për shkak që jemi në grumbullim me Korça ka resortin tropikal. Po. Edhe një pjesë të mirë të kohës qëndrojmë durrës. Edhe na çdo mundësi është shumë herë që të shohim grumbullimet e ndryshme të grup moshave. Ekipet kombëtare të grup moshave. Po. Edhe ka shumë lojtarë që luajnë gjithë jashtë. Edhe luajnë me klubet më dha si Atletico Madridit, Sampdoria, janë lojtarë që është merite e tyre drejtuesve që merren me përzierjen e tyre dhe mundsojnë ardhen e tyre lojtarëve. Kështu që pa diskutim. Dhe mos harrojmë që është mirë menaxhim dhe mirë funksionim të federatës. Orkes ke luajtur me disa klube të thoja të Superligës Shqiptare, me klubet më të mira, pra aty ku ka qenë serioziteti, aty ku ka qenë investimi, pa diskutim aty ka qenë dhe Orkes Çeli. Paktën ky është opinioni im si portieri më i mirë absolutisht i kampionatit shqiptar. Paktën dominon plotësisht vitet e fundit. Çfarë dallon trajnerin Njosa? Nuk e di, ke punuar më përpara me trajnerin Njosa, duke parë ashtu punën tek Skënderbeu? Unë trajnerin Njosa kam pasur vetëm një moment që kur jam shkuar nga Partizani në vitin 2008-2009 me trajner Duron. Para se të vinte Duron, atë vit që unë kampionatin me Dinamon, po, më erdhi një ofertë nga Elbasani. Në atë kohë Elbasani do të më ndërtuar një skuadër dhe pas insistimit të presidentit Lazer, kam shkuar atje, po pa firmos kam shkuar, kam bërë stërvitje 2 javë dhe trajneri ishte Miri Iliosa. Atje kam parë cilësit dhe edhe vetit shumë të mire që ka një trajnerë, si të mos një mirë menaxhimin e grupit dhe trajtimet e lojtarëve me në mënyrë perfekte. Kjo ishte njohja ime e parë me Josën. Pastaj, ku kam shkuar te Korça, Josa në atë moment që Skënderbeu ka shpëtuar, ishte aktualisht trajneri i Skënderbeut. Dhe telefonatën e parë që të shkruajte Skënderbeu ka marrë nga Josa. Edhe më tha që kam qejf ti është pjesë e projektit ton. Mund të diskutojmë dhe kam diskutuar me Josën dhe me Takaj. Sepse ishte pjesë ishte zëvendës president. Bisedimet e para për pjesën e lojtarëve që ishim këthe nga Shqipëria e Mesme u merr te Takaj. Pastaj nuk diskutohet që vetën e vente Zeqo. Dhe pas asaj bisede Josa u shput nga Skënderbeu. Kjo ka qenë vitin e parë. Vitin e parë, një kohë të shkurtër. Vitin e parë pa ndërtu skuadra. Po. Dhe nesër lexoj në shtypë ka marrë vesh që Josa ishte shkarkuar nga drejtimi i Skënderbeut dhe drejtimi kishte marrë shpëtim Duro. Muça. Po, ka qenë shpëtim Muça. Dhe në atë moment ja fasë si batutë e marrë telefon, thashë, po ti, do me marrë fumë kësë Skënderbeut dhe ike vetë, Josës. Dhe aty ka qenë që Josa nuk vazhdoi me drejtimin e Skënderbeut, erdhi Muça, ne u bëm pjesë e Skënderbeut, kaluam dy sezona aty. Sezonin e tretë, kur drejtimin e mori Takaj, Josa u rikthye dhe kishim një njohje, një respekt të ndërsjellët mes dy parës, nga ana ime dhe Josës, dhe besoj që një merite e pa diskutueshme dhe e madhe e mirë funksionimit të grupit
që e thashtë pak më parë që është një veti shumë e madhe e ti, është merita e Mirelit. Si janë marrëdhëniet normalisht brenda grupit atje tek Skënderbeu? Kam parasysh lojtarët që kanë ardhur tek Skënderbeu me lojtarët Vendas. Pavarësisht ata mund të jenë të pak në numër në krahasim me të ardhur. Vendas me atë fjalën futet dhe mos e kanë 5 vjet atje. I bie Vendas me lojtarin që lojtarët e vjetër. Si është komportimi lojtarëve që vijnë me lojtarët e vjetër? Ne jemi pjesë tash, jemi 5-6 lojtarë. Ndoshta ne 3-4 jemi me 5 vjet. Që jemi qenë fillimet e këtij Skënderbeu. Dhe gjithë lojtarët e tjerë kanë ardhur duke u përshtatur sipas idesë e filozofisë tonë. Ne jemi një grup lojtarësh që pikësimi jonë kryesor nuk është interesi vetjak. Nga gjithë ky brez lojtarësh që jemi aty si më ditë, nuk shohim interesin vetjak, por përgjithësinë dhe interesin e gjithë ekipit dhe grupit, mirë funksionimit të grupit, sepse e dim shumë mirë se u bëm një jetë që marrim me sporte. Që po nuk funksionoi grupi, sa do lojtarë të mirë të morosh, po nuk patë ekip. Edhe rezultatet do të mungojnë sigurisht. Ndoshta edhe kjo e të qenë një ekip i on kaq kompetitiv dhe kaq i fortë, ka të bëjë edhe me mënyrën se si jemi sjellën edhe me lojtarët e ri. Ato kush ka ardhur është përshtatur me filozofinë tonë dhe i është fiksuar ajo që e rëndësishme nuk është personi, por gjithë grupi dhe gjithë ekipi. Kjo është ideja e çdo lojtare që vjen aty që e kupton se si funksionon ai grup. Është Renato Arapi Orgez, një tjetër. Edhe Renato është prej 5 vjetësh, lojtari i Skënderbeut dhe është tek ajo pjesë e lojtarëve që kanë 5 vjet aty tek ai klub dhe me 5 trofe. Tashim sa kuptuam më nat Orgezi po dhe Renato që kanë zhvendosur me banim me po në Korç, po jo, edhe mos më thuj që jeni regjistruar aty tash si banuar tut. Ja, ja. Nuk jemi regjistruar si banor, ne dihet që vështirësia është shumë e madhe që të shkëputesh nga familja, të shkosh në Korç, ku distanca është shumë e madhe. Shumë e madhe është. Por ne kemi çim fillim. Jo, më që jemi edhe në praktikë zgjedhësh, më thua. Në fillim të ne jemi të depolitizuar, s'kemi se vetë politik. Që në fillim edhe SKDB ka qenë opsioni që për ne që jemi jabanxhi shumë njerëz është restori tropikal. Skuadra funksionon një javë në Korç, një javë tropikal. Ku kemi ndeshin Korç, shkojmë atje. Ku kemi ndeshje jashtë, normalisht. Akomodohemi tropikal. Që o do të dil kushtet janë që me fushën, me hotelin, u grumullove me ekipin kombëtar aty, nuk ka asgjë më ngushtë siç jemi kombëtarën edhe me Skënderbeun. Dhe kjo është ajo që na mundson dhe na bën pak më të lehtë largimi nga qyteti ku jetojmë. Sepse dihet që asnjëherë s'ka vënë ndyshim edhe komplet ke Partizani ka 10 vjet që gjithmonë kam jetuar në Durrës. A ne thash dhe pak më parë që normalisht Skënderbeu është duke si një realitet tjetër të paktën i kampionatit shqiptar. Pra, siç është Kombëtarja, që është një realitet tjetër nga kampionati shqiptar, ashtu është dhe Skënderbeu bën dallim nga skuadrat e tjera, duke pasur parasysh gjithë këto komponente që sapo tha Gesi. Bledar, edhe ju luajtë të dje një ndeshje shumë të rëndësishme, jetike do ta thoja, përball Apolonis. Teu ta arriti e solli situatën deri aty sa të diskutojnë një ndeshje finale në Thojza me Apolonin. Ashtu siç erdhën ngjarjet, paktën për post pritshmërive, ku të paktën tifozëria dursake priste një fitore, ndoshta jo aq të vuajtur siç e realizuat, por që gjithsesi e priste jo me zemër të ngrirë situar, siç ndodhi realisht. Okay. Në këndvështrimin tënd, pse e solli Teuta situatën deri këtu? Çfarë i mungoi Teutës dhe çfarë nuk shkoi te kjo Teutë? Do të thosha, e nisëm vitin me objektiva të qarta për fitu element të rinë skuadrë, si që janë disa djemë të ri që aktivizohen aktualisht. Po? Besoj se ju ka dhënë mundësia gjdo lojtari aty dhe gjdo të riu, që ta tregoj vetë në vetë të kampionat. Ju ka dhënë, do të thosh edhe më shumë se gjduhet. Disa e kanë justifiku, disa nuk e di tani, por mendoj që kemi bëj pun të mirë në këta aspekt, për fitime e disa lojtarëve. Përsa i përket neshjes që u luaj dje, besoj se nuk është e zhvillum në një ndeshje shumë të mirë në aspektin e lojës, por taktikisht edhe mënyrën se si e kërkuan fitoren, besoj se arritëm,
duke mos bëj lojë të bukur siç kemi bërë herët e tjera dhe duke psu gol, duke shënu, duke edhe kemi humbur ndeshjen. Por zëllëmi strategji tjetër që të jemi të kujdesshëm mrapa gjithkohës. Edhe momenti I parë që do na vinte para portës, të shënonim, siç humbëm 2-3 mundësi para shënimit të golit. Por raset më të pasra kisha Apollonia normalisht. Fillimin e lojës. Nëse do të bëjmë një analizë të shkurtër, ëh, se fillimi I lojës ka pas dy raste. Historia është që vetëm dy herë kanë marrë dorë, pastaj s'besoj të ketë pas ndonjë rast tjetër. Domthonë ishte portieri që ju shpëtoi po. Se ndryshe ndoshta po dhe ne kishim dytoja do të flisim ndryshe tani. Edhe ne pjesën e dytë kishim 2-3 raste të pastra. Pastaj fati që jemi ne që në fund shënuam atë gol. Do të Theksoj edhe për diçka tjetër për tifozat që mbon përshtypje këtë ndeshje. Si rrallë herë, si vjet në Durrës ishte mush stadiumi plot. Kjo gjë personalisht më pëlqeu shumë edhe si them ngrofi shpirtërisht për këtë qytet që ka njerëz që e duan shumë këtë klub edhe futbollin Durrësak. E duan normalisht Durrësakët shquhen për Sportdashës, por normalisht edhe ju se keni justifikuar shumë besimin e tyre. Pavarësisht objektivet të fillim sezon. Çdo klub ka strategjinë e vet siç ka zhgënjur do ta thoja këtë sezon dhe normalisht kjo largon dhe Sportdashit. Ta thash pra dhe më parë. Strategjia jon ka qenë për të fituar disa lojtarë ndryshe nga Skënderbeu që ka pas objektiva të tjera siç ka për kampione, për ecurinë e Champions e kështu. Ne kemi objektiva të tjera. Besoj se tani ja kemi arrit. Jo, dakord, objektivet, po pse mos I harron, pse mos I mendoj që tifozët duhet të shkojnë në stadion. Duhet të shkojnë, do ta përkrahë skuadrën. Pa vështirë që objektive që ka tifoz, gjithë tifoz duhet tjetë atje gjithdo fundial dhe të ambështetje skuadrën. Pa normalisht se futbolit duhet dhuroj edhe një kënajsi për mënyrën, se si qoftë nga loja, qoftë dhe nga rezultati. Teuta ka qenë një dilemë të madhe këtë vit, dhe më thënë. E tregoj dhe që soli situatën dhe të ego finale, por ja, edhe në loj... Unë mendoj që edhe kam shprej dhe para një ave, kur më pyte me istu e televizive që kush doja dali, asë se vejnë dushim që Teuta doja dilte, sepse Teuta ka një bitë gjithë ka e tradit. Nuk mund të akraso shkur Teuta me Apollonin. Teuta është një skuadë që ka mbi 20 vjetë, ose po thuaj 20 vjetë që jep tonë dhe është një përcaktuese në kampionatin shqiptar. Ka fituar trofe, është mbajtës e trofeve, nuk mund të akrasosh kur me Apollonia. Unë personalisht kam parë vetëm minutët e fundit, sepse kam qenë duke u kthyer nga Korça, kam parë vetëm minutët e fundit dhe pashë një dominim total të Utës, se kam parë neshin nga fillimi. Kanë qenë ato minuta, minutët e fundit, edhe kur po dominim total. Apollonia rritë vetëm në zonën e vetë, dhe të Uta, që vetëm sulmonte. Dhe u kurizua dhe me golin që Sa jam zupër edhe golit e Utës, dhe se jam zupër golit që dolu kampion vetë. Exact. Ate doja të thoja edhe që parë që edhe unë kam fitu I trofe me të Utën, plus edhe ndeshje tjera kemi pas emocione tjera, po ajo e djeshme ka qenë diçka që nuk e kisha ndjerë në jerë, jo vetëm unë, familja, gjithë, opinioni që ata kosha tifoza, njerëz, atë gëzim që kishim pas të ti, nuk e di, nuk e kisha arrit asirë. Jam zupër më shumë se kur dolim kampion vetë, ke goli jojnë, më shumë më gëzova kur bërë një goli të Uta. Ishe ditë shkaj që se ishe për jetu njërë. Ato minuta që pashë, meriton dhe ta fiton dhe pse isha e bindu që do ta fiton dhe me gjdo kusht. Që komponat... Dhe pak në të Uta e doli, po... Ndeshin e kam vjekur nga, jo, desha t'i shtoja dhe doën u pa qartë, u ledzua qartë në sytë e gjithë pranishmëve që ishin atë ditë, dhe më dhënë, në stadium, të cilët e përjetuan me një emocion shumë të madhë, endo që ndeshin nga tribuna, dhe pash një loj entuziasmi, një loj dëshire, një loj, nuk e di, një gëzim që kisha vite që të paktën nuk e shikoja në shkallë dhe stadiumit, apo dhe në atë ambient Sportdashës të qytetit tonë. Po do normalisht në pushim të ndeshjes, ashtu si të shkuan gjërat pjesën e parë, çfarë udhëzimesh morët në pjesën e dytë për ta arritur dhe ta kapur rezultatin? Udhëzimet qenë që nuk do jemi dhe aq të kujdesim në aspektin defensiv, po do jemi më aktiv në aspektin ofensiv që duhet ta fitonim ndeshjen pa tjetër, edhe ishim vetëm 45 minuta kohë kishim. E fillum disi mirë pjesën e dytë, patëm disa ushilacione, kurse do të thosha për 20 minutat e fundit, 25 minutat e fundit, besoj se e kontrolun komplet lojën, komplet ndeshjen. Shënum dhe gol në fund fare që dhe kjo ishtë po thuj se I gjitha.
Po, do të vazhdojmë bisedën, por ne kemi kronikën e përgatitur nga kjo ndeshje, pra Teuta Apollonia dhe prononcimet e dy trajnerëve, Ilir Biturku dhe Artan Mërgjyshi. Ndjekim kronikën e përgatitur dhe do të rikthehemi përsëri në studio. Me një fitore të arritur në sekondat shtesë të lojës kundër Apollonisë, Teuta ka mundur të mbijetoj në Superligë. Teksa gjithçka po mbylli në barazim, goli i Peposhit në limit të lojës i ka dhënë 3 pikë sigurie Teutës përballë Apollonisë, e cila largohet e dëshpëruar nga Durrësi dhe sezonin e ardhshëm do të luajë në kategorinë e parë. Ndryshe nga ndeshjet e tjera të luajtura në Niko Dovana, interesimi për këtë sfidë delikate për të dyja skuadrat ishte i madh, ku veç tifozërisë drusake të shumt ishin dhe ata që kishin udhëtuar nga fieri në mbështetje të skuadrës së tyre të zemrës. Në përgjithësi loja u zhvillua korrekte me nuanca të ulta tensioni, normale për një ndeshje me kaq përgjegjësi si kjo ku luheshin fatet e një sezoni të tërë. Pjesa e parë e lojës u mbyll në barazim pa gola, me Apollonin disi më të qartë duke krijuar dhe disa raste të pastra goli me Uzunin dhe Ribajn. Loja me ritëm në pjesën e dytë me sulme dhe kundërsulme në dy gjysmë fushat respektive. Me kalimin e minutave, presioni tek vendasit fillon dhe rritet. Gradualisht, loja zhvendoset në gjysmë fushën fjerake, me dursakët në kërkim të golit të avantazhit, ndërsa fjerakët fillojnë të mendojnë më tepër për mbrojtjen, ku dhe me një pikë do të largoheshin të kënaqur nga Niko Dovana. Dhe pikërisht atëherë, kur nuk mendohej, Teuta godet me Peposhin, i cili fare pran portës nuk gabon, duke çuar dursakët në delir. Kohë nuk ka më, Teuta merr 3 pikë të arta dhe në Niko Dovana shpërthen festa. Ndërsa Apollonia mbetet e shokuar dhe tashmë i duhet të mendojë për sezonin e ardhshëm një kategori më poshtë. Menjëherë pas ndeshjes, drejtori teknik Ilir Biturku, tepër entuziast, u shpresën ndonse arritëm sot një fitore të vështirë, Teuta e meritonte qëndrimin në Superligë, sepse gjatë gjithë këtij sezoni ne kemi qenë më lart se Apollonia, çka e treguam edhe në këtë sfidë, çka e treguam edhe në ndeshjen e sotme. Është vërtet është fituar limitet e fundit, por kam bindjen që gjatë hargut kohor të 90 minutave kemi pasur dhe raste të tjera. Dhe pikrisht ka qenë Peposhi para 5 minutash të çononte ka pasur një rast vetëm për vetëm. Megjithatë s'ka rëndësi. E rëndësishme është që sot gjithë bashku mas shumë vujtjeve, mas shumë sakrificash, ja kemi dalë, jemi pjesë e superiores sepse e meritojmë. Gjatë gjithë kohës kemi qenë të avantazhuar kundrejt kundërshtarit tonë që ishte Apollonia, kemi pasur edhe 10 deri në 12 pikë diferencë, mirë po ndeshjet e fundit sigurisht që nuk kemi qenë, do të thoj edhe me fatë, sepse përsa i përket ndeshjeve kemi zhvilluar ndeshje shumë të mira. Me gjithate, ajo që na ka munguar në këto ndeshje, ndoshta kemi pasur edhe munges fati, na erdi në momentet e fundit aty ku nuk e prisim e thënë drejtën. Shiko, mendoj që në sport, në futbol, ku do edhe njetë, pa fati nuk ke ku shkon. Kam bindjen që fati ndihmon gjithmonë më të fortin, ne kemi qenë më të fortë se Apollonia gjatë gjithë kampionatit, kështu që fati ishte me ne, por ne ja kemi bërë zmetin deri në fund. Ndërkohë trajneri i Apollonisë Artan Mërgjyshi shprehu keqardhjen që skuadra e tij nuk mundi të mbijetojë në Superligë, teksa u shpreh me mjaft rezerva për vendimin e gjyqtarit në momentin e golit. Futbolli ky është ka dhe kapriço, nganjëherë do dhe fat, fati sot nuk ishte me ne, kemi siç thash kemi luajtur pjesën më të madhe të lojës, kemi bërë një lojë të mirë. Po ashtu dhe për pjesë më të madhe të sezonit, pjesës së dytë të sezonit kemi qenë një skuadër dinjitoze, kemi luajtur përballë gjithë kundërshtarëve me dinjitet, po ashtu edhe sot. Por më vjen keq për publikun, për ato mbështetësit tanë, për skuadrën që ka bërë, është munduar të bëjë më të mirën. Natyrisht më vjen keq edhe për vete, sepse besoj se e meritonim sot një pikë dhe nuk patëm fat. Një koment për gjykimin? Po, tashi nuk ja vlen, jemi lodhë me gjykimin, nuk duhet të bëj qaramanin, por duhet të them që shumë faule të ashpra të kundërshtarit nuk janë ndëshkuar me karton dhe është e pa falshme që lojtari që zëvendësohet në minutën e fundit nuk pritet sa të vendoset në zonë, luhet kornja dhe është njëta situatë si golin korç, pra kur psuam golin korç gjithë e komentuan që gjyqtari duhet të apresi, sa të vijë lojtari që ndrohet dhe po njëta situatë përsëri dhe kjo më vjen keq që e përsëri gjyqtari më i mirë që neve kemi. Dhe nuk e kuptoj që si duhet katër gjyqtar ta shpëtojnë, sepse po në atë pozicion ku duhet shkonte lojtari jon, aty u godit topi drejt portës. Tashmë një javë përpara përfundimit të kampionatit, janë mbyllur dy prej dilemave më të rëndësishme të këtij kampionati.
çështja e titullit që edhe këtë sezon e fiton Skënderbeu dhe çështja e skuadrave që ranë një kategori më poshtë, ato janë Elbasani dhe Apollonia, tekse janë ngjitur Tërbuni dhe Bylis. Ishte kjo pra kronika e përgatitur, ku kemi ndjekur, si që thash, edhe prononcimet e trajnerit Ilir Biturgu të TUT-s, i cili ka drejtuar nga pankina këtë ndeshje për shkak të dënimit të Gentian Beges dhe trajnerit Apollonis Artan Mërgjyshi, i cili u shpre se e ka përjetuar me mjaft keqardhje këtë zbritje të Apollonis, do thoja, në kategorinë e parë, pasi një punë të mirë ka bërë ky trajner, sidomos në fazën e dytë me këtë skuadër, teksa ka rikuperuar shumë pikë ndaj TUT-s. Hodo, ashtu si që erdhen ngjarjet, normalisht të ishim në fund takimit, mos gaboj ka qenë minuta e 93-94, ku erdhi goli i TUT-s, e humbët për një moment besimin se e ndeshje tashmë mori fund, ku edhe sportdarësit ishin ngritur në këmbë, siç ndodhi në dom, që 2-3 minutat e fundit, edhe sportdarësit presin vetëm vëshëllimin e Bilbilit. Ju brenda fushës, ju ishit protagonist në fushë. Jo, ju larguat diçka më parë, po gjithsesi ishit pjesë e skuadrës. Ato ishin minuta që ne po dominonim ndeshjen, totalisht do të thosha. Patëm 2-3 mundësi që i humbëm, dhe po e prisim atë gol në momentin moment. Mirë ishte që t'ishte bo qik më herët që edhe ne t'u liroshim, po... Që t'coshit, po? Ajo erët momentin e fundit. Si ishte atmosfera të paktën në pankinë? Ju ishit pjesë e pankinës në atë moment? Normalisht që ishim tensionum gjithë, por po e prisim diçka t'il. Brënda nesh diçka po thoshte që tani do shpërthej. Shënum gol aty, pasaj atmosfera mori diçka tjetër dhe besoj se u zilë me sukses gjithë. Adrian, kjo ndeshje tashmë e rikonfirmoj të utën. Të uta normalisht për eksperiencën, për traditën që ka, nuk i takon të tishtë në të opozita, por gjithsesi nuk do të rikthejemi në ko për mënyrën se si mbëndit të utët e aty. Jo pëse jemi ne nga Durrësi, por... Jo, as pak. Ka shkuar historinë futbolën shqiptarë dhe shka skuadra që me traditë në vite. Dhe qytetit dytë, mas krye qytetit, normalisht i takonte që të ishte pjesë e superiores për të dhënë bukuri kampionatit. Mendoj. Ashtu si shkoi loja, normalisht, TUT-a nëse do të barazonte, e shikoni të rrezikuar TUT-ën? Duke pasur parasysh ndeshjen e fundit, kuptohet. Shiko, ajo që nga gëzon të gjithë është fakti që i fitojt, ashtë nuk mund të akthejmë do të mrapsh. Por, barazimi mendoj që mund të komplikonet i qka përsa i përket pozicionit në klasifikim. Por, përsa i përket fitores, do bëdhën ishte i qka i merituar dhe bravi qoftë djemve ekipit që arritën të besonin dhe në minutat e fundit. Do dhënë, po të shikosh mirë strategjinë e skuadrës, ishte ndërtuar aty, e cila që shfrytëzoi dhe momentet e fundit lojës, cilat aty përfitoj. Po, lidhë me gjykimin, tha me rezerva Artan Mërgjyshi që diku ka gabuar gjyqtari në momentin e golit. Në këtë vështrimin tënë, si do duk gjykimin në përgjësi i kësaj ndeshje? Shiko, këtu ke ne, do më dhënë, në vëndin tonë, kudo, jo vetëm në fushën e sportit, po kudo, do më dhënë, mundohemi që përgjësit apo fajnë t'ja delegojmë një palet të tretë. Normalisht, të nërësi konkret, trajneri pretendoj për arbitrimin. Jo, vetëm për atë moment, nuk është... Në momentet të tila, do më dhënë, kushdo në gjendje emocionale, si për mund të shprehet, do më dhënë, mund të shfaqja ato mendimet e ti, apo pak në isit, apo... Po që, përderisa loja më duke korekte, do më dhënë, nga gjithë drejtimet, nuk mendoj unë që duhet varim ganxat ke arbitrimi. Me, trajneri Apollonis, do që të bëndë ndrimi ato minuta, që të maroshin ato 3 minuta shtes, e do të mjullë të loja, kjo ishë ideja. Fakti që... Kurse kur loja është në vazhdime, lë është korne, loja po vazhdojnë, nuk mund të analoj lojën, nuk mund të analoj të lojën, për të bërti ndrimet. Dhe realisht aji drejta sajtë e qoj, sepse fakti që nuk bërë e si ndrim gjatë gjithë kohës, do më të mendoj të qëfrizon të minutat e fundin, sekundat e fundin. 3 minutat shtes, do në të vërtet, do Mos ka bëj bërit parin. E bërit parin për së që dëmëtu, pasaj priste që... Priste të dilë të topi ashtë. Përfiton dhe pikërish nga kjo moment. Po sigurisht. Janë ndrimi taktiki që... Edhe këto janë pjesë e lojës, se ne mos e marim... Pjesë e zgjidhjes ti, po përsa i përket dhe pëtër në problemit drejtimit apo arbitrimit në ndeshjes... Pra, ka qënë normal.
Shikon, në syrin ton nuk mund të jemi ne, domethënë të gjykojmë tash të vënë vendimet e arbitrit, sepse ato janë në fraksion sekondi që ai zgjidh dhe jep vet. Jo, dakor, si e petitë kemi ndikoj. Shikoj, nuk ndikoj rezultati në bilbilin e arbitrit. Pra ishin pak larg njëra tjetrës, nuk e di sa më kupton. Po të kuptoj drejt. Është pra ka qenë një gjykim korrekt pra. Me sa kuptova apo jo? Se nuk po e thuk tamam, domethënë shikoj. Ka qenë një gjykim korrekt apo jo? Shikoj, nëse ne do të kishim një faull në zonë, nëse ne do të kishim një penallti të paqen, nëse ne do të kishim një prekje topi të vullnetshme me dorë dhe nuk u jepte penallti, apo do të kishim diçka tjetër, mund të dilnim dhe të gjykonim për arbitrin. Nuk mund të gjykojmë arbitrin ku nuk pati asnjë episod të për të. Ndeshja normalisht ka qenë shumë korrekte nga dy skuadrat. Po. Tepër korrekte. Po. Kështu që nuk pashte një dominim të arbitrit në lojë. Por që pjesë pastaj faulla apo episode ndryshme apo edhe kartonin apo në mes fushë, domethënë një mbryl apo janë gjëra që shikojmë në fushë me çfarë arbitrit ku çfarë rekordin e fundit lojtarët e Apollonisë vetëm rrishin shtrit, njëri kupton? E pra duhen parë të gjitha si se lajt bidre kuptoj që këta po përdorin strategji për të vërnuar lojën që të mbaronte loja. Aq më tepër që presioni ndaj TUT-s sa vinte dhe rritej, sepse kërkonte me do mos të paktën merrte 3 pikët. Atëherë normalisht për ta mbyllur këtë pjesë do thoja që është dhe një javë për të luajtur Hodo, tashmë ai rezultat për TUT-n nuk është se ka vlerë, pavarësisht se TUT-a do të bëjë lojën e saj, ka do të respektoj kampionatin, kjo nuk diskutohet. Ne do lozim ndeshjen normale, është ndeshja e fundit. Por do thoja që a ka një projekt Hodo për të ardhmen kampionati i arshëm, kuptohet? Aktualisht duhet mbyllim këtë sezon, ndeshjen e fundit që kemi këtë javë. Pastaj do kontaktoj me presidentin dhe do vendos të ardhmen time, çfarë mund të bëj. Se të konë kontratës suaj, jeni e koma nën kontratë me të utën? Jera këta vitë mbaroj kontratën e dhe në shqyrtoj të utën. Orges, për të këtyre prapë të kju, thamë që Skënderbeu dominon në futbolin shqiptar, por ka dhe një projekt tjetër për Skënderbeu, normalisht që me sa kam dëgjuar dhe unë që presidenca korçare ka plane serioze edhe për Championsin. Është ky një tregues i forcës së Skënderbeut për ta parë Skënderbeun të përparojë sa më shumë në kompeticionin më të madh evropian në rang klubesh. Çfarë pritshmërisht keni ju për paraqitjen e Skënderbeut në Champions normalisht? A ka ndonjë projekt konkret që ju është bërë ditur dhe ju lojtarëve për një afrim cilësor, nuk e di se si? Unë jam i bindur 100% që Skënderbeu në mos të vitet e fundit ka hyrë me ide të qarta në Champions. Dhe objektivet tona kanë qenë për ta kaluar turin, dhe pa diskutim që ky do jetë objektivi i këtij viti. Kemi një skuadër që është më e fortë, më e pjekur dhe për mendimin tim është më e konsoliduar dhe shpresat për kalimin e turit ta shton fakti që është kjo skuadër. Por e kam thënë edhe herë tjera që duhet edhe pak fat në short. Ndoshta për momente aktualisht jemi në një vazë që na jep të mundësinë e shortit, jemi në vazën e parë, por duhet shpresojmë që edhe kampionatet tjera që kanë ndikim direkt tek qenia e ekipit në vazën e parë ose në vazën e dytë, të ta mbyllin kampionatin në këtë rënditje që janë. Shpresojmë që të kemi edhe fat në short, sepse objektivat tona do të jenë të qarta, pavarësisht se ku vazë do të ndodhemi, vazën e parë ose vazën e dytë, objektivat tona do të jenë të qarta për të futur, për të kaluar. Por në qoftë se do të jemi vazën e parë do të jetë akoma më mirë. Pa diskutim besoj se ju do të jeni pjesë e këtij Skënderbeu edhe sezonin e ardhshëm, Orges, apo jo? Unë kam 5 vite aty, kam një marrëdhënie me ato njerëz që drejtojnë që mendoj që nuk do ndërpritet as këtë vit as vitin tjetër, por edhe them me bindje të plotë që do të jem pjesë e Skënderbeut, ndoshta edhe derisa ta mbyll karrierën. Nëse do të jenë gjithmonë këto drejtues. Po. Nëse do të jetë ky klub dhe këto njerëz që e drejtojnë. Adrian, për ta mbyllur edhe këtë temë, do të thoja që në përgjithësi, duke përjashtuar Skënderbeun dhe TUT-n, për cilën diskutuam pak, do të thoja që
rezultat interesant ka qenë dhe humbja e thellë e Tiranës në Kukës. Një Tiranë e cila shkonte me pretendime, atje kjo ka sjellë dorëqen e Maganit, pastaj është derivimi i situatave që po ndodhin në atë klub, por gjithsesi është pjesë normale e futbollit, kur sarin objektivat, trajneri merr përgjegjësinë, sidomos i trajneri përgjegjshëm siç është Magani, i cili e mori vetë përgjegjësinë mos arritjes së objektivave. Si shikoni këtë shkarje do të thosha të Tiranës në Kukës dhe sa ka rrezikuar Tirana se do të flasim pak shkurtimisht edhe për skuadrat që janë pjesë e Ligës së Evropës, pra që do të jenë pjesëmarrëse. Duke përjashtuar Kukësin që matematikisht e ka siguruar, aq më tepër që Kukësi ka një finale për të luajtur, pra ka një tjetër shpresë për të ngritur edhe një trofe, pse jo? Por do thoja sa ka rrezikuar Tirana me këtë humbje. 4-1 nuk është një rezultat normal për Tiranën. Shikoj Monat, për sa i përket klasifikimit, fakti që skuadra arriti të shfaqeshe, domethënë bindshëm dhe dukshëm javën e fundit, arriti të fitonte, të merrte pikë, në përballje të derbi me Partizanin dhuruan shfaqje dhe show të vërtet, domethënë spektakël, domethënë futbollin shqiptar. Pse nuk dhuruan lojë Tirana normalisht? Ja, unë jam me mendimin që dhuruan tifozët. Të dy ekipet, domethënë bën një lojë shumë të bukur, domethënë i dhan një shfaqje futbollit shqiptar dhe normalisht rezultatet, domethënë dashje pa dashje ndikuan nga ana psikologjike në ekipin e Tiranës. Të cilët nuk arriti dot ti karikonte apo ti mirë menaxhonte grupin në momentet e fundit, sepse dihet që gara sa vjen dhe ngushtohet, shkalla e vështirësisë është akoma më e madhe, fakti që ekipi Korçës domethënë na doli, domethënë arriti dal kampion. Normalisht lojtarët bëri detyrën se Beu fitoi në Kukës. Absolutisht e bëri, jam dakord, bëri detyrën. Po mëse tregohet sa folëm. Është një bravo. Domthonë është një lloj atë që s'dinë ta bëni te motivimi i lojtarëve. Domthonë do të garosh kaq javë, domthonë me shpresën, me dëshirën apo mendimin që shikoj se u afrum. Erdhi moment i cilën nuk dolën aty ku ato, domthonë mendonin, nuk janë ato pozita dhe ana psikologjike pastaj ndikon direkt në lojtar, në staf, në dhe arrin që trajneri merr përsipër barrën e vështirësisë apo të mos normalisht çuarjes ekipit në pozitat që ai mendonte dhe e kishte përgatitur. Deri 5-6 javë para kampionatit. Por që personalisht më fal. Normalisht ja lejonte edhe llogarinë. Shikoj, personalisht kam një lloj bindje të timen personale për ekipin e Tiranës, të cilën kam ndjekur disa ndeshje radhazi dhe them drejtëm ka pëlqyer jashtë masave. Don zgjidhën një lojë shumë të bukur. Kontakti me topin shumë i madh, mënyra se si shtrihen në fush, domethënë është e kënaqshme. Kanë emra të mëdhej të deri. Po tani rrezikon Tirana të mbetet fare jashtë Evropës? Kanë gjetur. Jo, ka një shpresë. Ka shpresën tek këmbët e tjerëve. Që po, normalisht e tjerë. Që nuk quhet shpresë. Po se pa, po nuk u vare. Në. Jo, kjo është vërtet, varet tash nga Kukësi. Nga forca, jo, të varet nga Kukësi. Shpresën bëm tifoznik për Kukësin. Mund të them që Tirana më shumë kanë frymë mediatikisht për dalje kampion. Sepse nuk mundet kurse si një skuadër që para 3 javësh thotë që do dal kampion dhe tani nuk është pjesë e Europës. Dhe mendoj që fakti që arritën në këtë moment tregohet fortë se sa skuadër je. Ku përballesh me rivale direkt. Nuk diskutohet, është pa diskutim. Po ti shohësh pikët, më fal, po ti shohësh pikët që ka marrë tani këto përballet e fundit, po mendimin tim ka marrë vetëm 2 pikë. Ndaj jush dhe 3 javët e fundit. Ka fituar me Laçin fund fare. Përballet direkte, ti mund të marrësh 3 pikë, atëherë kurse s'is mund dalësh kampion. Nuk është një diferencë e madhe, një që para 3 javësh ti je për kampion dhe mas 3 javësh nuk je as në Europë. Nuk je as në Europë. Dhe kam përshtypjen kjo ishte gjithë ajo shoku i skuadrës, cila psoi pas gjithë kamuflimit, domethënë kaq të madh të trofeut, dhe vjen një moment që gjendesh domethënë jashtë gjithçkaje. Normalisht ata e tha dhe Ogesi që është një shpresë që varet nga të tjerët tashmë, nëse Kukësi merr Kupën e Shqipërisë ndaj Laçit në finale që pritet mas pak ditësh. Ato t'ja lem pastaj fushës, sepse Tirana, nuk mund ta duhet të dalë në vendin e 4-të, aktualisht e ka, por nëse ndodh diçka me të utën, se është dhe Laçi tani që... Për mendimin tim, kampionati s'ka se qanë, javën e fundit s'ka se qanë afro. Për mendimin tim, gjitha janë të zaruar, gjitha është kjo dilema e vendit 4, është kjo dilema e vendit 4. Pra, ka një shpresë për Laçin dhe Tiranën. Ndoshta më afër është Tirana. Më afër është Tirana. Duan brenda, Teuta e ka arrit objektivin. Edhe Fieri tani
nuk kam ka dalë jashtë objektive, s'ka motiv. Kështu që duke qenë 2 pikë para Tirana, mendoj ka vetëm, një mundësi. Interesante është vetëm finalja kupës, është interesante. Kampionati s'ka se ç'a. Dhe kush është më afër finale, kush është më afër suksesit do të Orges të Kuksi apo Laçi? Më sa për mendimin tim, për mënyrën se si luaj dhe për mënyrën si shpreh lojtarët në fushë, personalisht mendoj se është Laçi më afër. Adrian, kush është më afër suksesit, si mendon ti? Duke pasur parasysh kapacitetet e të dy skuadrave, traditën. Shiko, do të isha kundra Shejt, do të isha domethën pro Kuksit. Pro Kuksit për faktin e ndërtimit një skuadre të madhe, ka element shumë të mirë brenda dhe mendoj që do të justifikojnë atë çka nuk dhan në kampionat, domethënë mendoj që mund të bëjnë një farë kompensimi apo likuidimi të ngritjes një trofeu. Fundi i fare edhe për të menduar perspektivën e vetë tyre në sportistët. O do kush është më afër suksesit? Si mendon ti? Unë mendoj që Kuksi ka një skuadër më të mirë, por Laçi në ndeshje direkte apo në ndeshje decisive që i duhet patjetër, sidomos të vitit e fundit ka treguar që dita marrin ndeshje. Edhe ndryshon, ëh. Se si e marrin ata specifikisht tjetër kupa, por ne vetëm në një ndeshje për 90 minutash diferencat bëhen shumë të vogla. Pavarësisht po edhe paraqitjes që kanë skuadrat gjatë sezonit. Edhe vjet me Ballçin e fitoi vjet? Jo, me Laçi me Ballçin. Laçi me Ballçin e ka fituar kupën. Vjet me Vlora, sepse humbi Kuksi. Par vjet që Kuksi shkon te finale vjet me dy sezone më parë po. Vjet me Petkun e favoritit absolut. Kundrejt një Vlore që bijetoi me kategorinë dhe e humbi kupën. Pra ne them që kupa ka një specifik veçantë dhe pra ne them që Laçi mund të jetë më afër, sepse kampionati dihet që ka një vazhdimsi dhe don më shumë lojtar, ndoshta Kuksi ka edhe luksin që mund të ketë më shumë lojtar, sepse nuk mund të. Ndoshta cilësinë e grupit e ka më të mirë Kuksi, por gjithsesi nuk mund të influencon shumë dëmtime, sepse nëse ti ke grupin lojtarësh për 13 vjetësh dhe dëmtohen 3 ose 4, s'ke më çfarë për ballon kampionati. Është një garë, një vazhdimsi shumë e gjatë. Kurse finali është 90 minuta dhe diçka tjetër. Dhe historikisht ka qenë që kampionati merr gjithmonë ekipin më i fortë. Kurse kupën, jo do më zëshëri që me gjithmonë ekipin më i fortë. Totësisht e vërtetë. Orges, do të mbyllim me ju këtë emision. Tashmë keni edhe një javë për të luajtur, jo nga pikpamja e rezultatit, ajo tashmë nuk merr vlerë, por nga pikpamja e përgatitjeve që ka bërë klubi Korçar lidhur me festën e titullit kampion. Tashmë edhe ndeshja mes Vllaznisë dhe Skënderbeut është shpërngulur në Korç, me mirëkuptimin e dy klubeve sigurisht, për të qenë sa më afër sportdashëve vendas. Çfarë feste po përgatitet në Korçë, Orges? Unë do të thoya që në dijenin tënde normalisht. Korça gjithmonë festat i ka bërë shumë bukur. Dhe do të më falenderoj dhe Vllaznin që do të vi atje, sepse është ndryshe ta marrësh kupën në qytet huaj dhe ndryshe para sportdashëve tuaj. Unë do të thoya që do të zhvillohet një festë me sa kam dënë, ku pjesëmarrja mund të jetë shumë e madhe dhe presidenti po bën çmos apo interesohet edhe për detajet më të vogla, që kjo festë jetë akoma më e bukur se çka qenë vitet e tjera, sepse është një titull që vjen për të pestën herë rallazi, kur dihet që edhe kupa është prej ari, dhe kjo tregon që ky titull i pestë përbënde me faktin që ekipi ka ju një histori, dhe me sa kam djeni edhe nga bashkia e Korçës do të ketë një organizim dhe gjatë sa jave do t'jetë i ftuar gjithë ekipi dhe mund të shpërndahen dhe edhe çmime për kontributën e lojtarëve, që tregon që ky titull po vlerësohet shumë dhe festa do të ketë përmasat e një evenimenti shumë i bukur dhe gjigant. Edhe njëherë ju uroj sukses e Orges, është vërtet një arritje shumë e madhe, qoftë nga pikpamja personale për ju, por edhe nga pikpamja kolektive si ekip, Skënderbeu vërtet po krijon emër në futbollin shqiptar. Atëherë këtu kemi ardhur në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj për këtë bisedë të zhvilluar në këtë studio. Të nderuar miq, kemi folur në këtë emision kryesisht për paksa për Skënderbeun kampion, ku jemi përqendruar më tepër tek emri i Orges Shejt, që kemi rastin ta kishim sot në studio, dhe tek Teuta, tek ajo sfidë mbijetese
ku Teuta ja doli për të qenë mes më të mirëve edhe sezonin e ardhshëm. Atëherë Orges, të falenderoj për praninë në studio dhe duke të uruar suksese në karrierën tënde. Adrian, të falenderoj. Bledar, të falenderoj. Suksese edhe për ju dhe Teutës në sezonin e ardhshëm. Ju falenderoj dhe ju të nderuar miq që na keni ndjekur. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.